Yndyr po. Jo në shumë shtaqme, kështu që nuk është problem kjo. Shtemi do më bëmë vlashka. 5 minuta të djetë spajti, cili po fitan ono sete, cili po anë ma shumë spicy wings. Okay. Dhe në kohë unë i kom edhe disa pyke për ty, që jam me spac, po të sfidën e kajdan edhe të rogët, kështu që okay. Duhet pa tjetër. A duhet nëse përgjiz na, mos me hongër, a duhet jo, nështë? Me pështu, jo, krejt kohën duhet me hongër, 5 minuta, cili po fitan, sa po mundet me hongër, a e nisim për 3, 2, 1. Cili në amër në strat, nuk mundesh me duru as pak. Na ima bozën. Se na njimin. Vesh. Reperja ma mirë... On vete? Po, e ta për... Reperin ma të mirë famër tha që është tajna. Pse është pikre është tajna? Pse të tregua ma herët që është shkru në vetë. Herë po vatë mirë. Edhe... A jetë hungre? U kry për gjithja? Jo, më sta njësën marketing jena, pashtë ti. Për me? Po rime me. Të më zvjeket. Ku, ku, a verë. Apo djega? Që përda bëjnë i pytje, dalë për pëjtë skenare? Djego ka unë të hëllë. Po të mundu që me disu dalë unë e ku me fitu fajtë për të stregaj, kështë që te sa dush. E këzona nuk hanë të nditë në ruën për rruët për shtyrë. Për kesim. Për zonde. Për zonde. A e ka meritu DJ PM e mu largu për shpiz Big Brother? Ka, ka zonë. Pse po mbetë për njërës mi o vloha, ishte ka meritu, a e ka meritu me fitu. Tjetën ajë pyti? A e person një është ma i vanë shumë kështorë që atitët? Person më borët që shbi. Me rovën, o më ki mas dy dite. Nëse... A bjan ma shumë vonë, a qo që shumë? Nuk në gjithë vonë bi, po ndodhë periudhën e fundit, jem ka qona herët vëllë. Hajde pra ma si thejmë, mos më pësë për shokët me, po të pësë për apet për pajtimit, a e shë sarën si kunat? Pajtimit si vlapë, da të pajtimit. E shë se shkujnë. Të mire. Qaj janë ditë me qitë qaj që a dushki? Nuk din me qitë qaj, po venë në vëllë. Pa tjetin që ta kanonë mjeko. Mos mi përmen i herë. Pajti ku kishe dasht me kërku falje, ose kush kishe dasht me kërku falje ty? Kujt kisha dasht me kërku falje? Kisha dasht me kërku falje në nësem. Qështë jem bo qështë këm dasht. Qështë ka dasht aja. Po këm grasen e tjera. Aja ka dasht me bo doktor. Ti e bo doktor i shkrimit, as? Unë jëmë bo ill. Ko, ko që e shumë vërë kjo? Shumë që vëse të knasë, mama. Ajo në shumë komër? Komër e mënuën, alo. A mundem i një? Gjitha? Gjushë jamë në? A e pëndu fajti për lancime në Naikonga? Normalisht. Lirikisht nuk jëm pëndu kur në asë një kongë. Muzikalisht jëm pëndu. Qëtoj kom duar për djeshit, mësë më qërë. Për 2019, se kitë qëtoj? Për 2019, atë jëm jetën e. A e ki vlog në Naikonga të radhës në vjetës sociala? Po. Kënë në ki? A është... A mundemi ndje? Ngisht a jo. Sko shumë, po... Ko? E pse e ki bo? Pse s'din? Sko që më delë atë? Qka nuk dënë me probu asë një hënjë? Asë një hënjë? Nështë ta janë dy sene që si kësha probu kërë njëtë. A du të mi cek, a s'du të mi cek? Për shka është pytja? S'di. Dy sene i kom kështu në kryu, po s'pa lidi, s'pi thamë njësë. Kjo e më personale për ty. Po. Qka nuk të pëllqen të vetja? Apo anaj diqka që ti kështë dështë, ose i bjen për shumën që... Mirdoni kësh, po... Jënë du më pengu qëtë sene që mu ka nëllë që tash bi doktorët, tjera cene, jëmë okej, mendoj, që shumë ka falaj në altë, mirë jëmë. Gjaj ma mirë që ka falë Prishtina,
Ne, urna? Në sa një mirë që ty da ka pojtë Prishtina që e konsideron kështu për krejt jetën si gjojnë vajtë mirë? Lifestyle, jetën, që është jetëj, unë që ato më ka pojtë Prishtina, unë Prishtinali. Burë në mes ato që jam, kejt mi ka pojtë, që mu ka ndesh, kejt mi ka dojnë. Mes letrit edhe mojkit, cilën në kështë zemë? Dhe t'i kam shumë, gëzdi. Pa, idio, nuk veta cilën e kështë, ashtë cilën e kështë zemë. Marketing, jena më stani. Mes letrit edhe mojkit, është të me ndu shumë e patra shumë të pështirë në patë. A vetë vëvulli ka ona i pupit. Dytë jenë që i bojnë muzikë që e lypë mosa. Nëse, ishe, nëse ja nisin me bojnë hip-hop jenë dytë mirë. Nuk di cilin me do për shambull. E zhjedi mojkin. A për që kona? Do më dhonë di jetën. Për shia. Jeti di jetën. Një më shumë krenuare me vetën t'ju. Kur gjohë kur kush më ka pa. Të rodi që ka pa. Ekzona, ka të qlete hun besvidena. Krejqa të për temen. Në falë kujtesa? Jo, më të për besvidë, kja shumë. Sa hatu vëngë si ke hungër? Veç një? Veç gjysë. Edhe unë për janë i mëjë, sa pa. Dhe vjetë dhe mu të ma vonë, se... Po i lojnë qëta që ka mbetë, se fajt i nga ka... Normalisht, normalisht, ti shkom fara një ove. S'ke që fitu kur njetë. O, këto e deklaratat e atyre që jo, në jo. Bara. Mund është me bërë një pia. Unë nuk më rukë, mëni me këshirë, afru është në. Që kjo nuk është humbje. Fajti që atë një dhurat, një pia. Në fundit fajte? Që është? Një dhurat për ty, një pia. Shkej, pa ndire. Qa? Kur ke buhi në prerë në fundit? Jo, jo. Është pje prej kefsit. Kur ke Hile, për hire në fundit, para një atë 4 sekundo. Ku ku parë po djekës të vanë? Po djekës të vanë. Fajte... Nga sprint. Mirdan, leja mikrofonin, hajte shumë të kujtesa. Fajte, e tham që jemi në periud fund vitet. A ka dikush një person që ti kështë do është mi uru vitin e ri, ose mi... Mi dediku në urem... Normalisht, unë e i kësha uru të gjithë njerëzimit. Qobë? Qka e në të përshin? Jo, dhe shpelojmë qëto. A përshin edhe ju të shë? Pas e misionit. Normalisht, thash që ju kisha uru të gjithë njerëzimit, po përsa që rështë, të rishë që i ka u të mija. Okej. Okay. I shola kanë jetë të mirë edhe të gjatë, e jetojnë shëndosh, edhe ju plëcuon gjitha dëshira që ato dojnë ose pretendojnë mi pasë. A i babë që dhe... ajo në vajzat e babit, ato ta ma në kështu? Ato nuk jenë vajzat e babit, ato jenë vajzat e shpirtit babit në rena. Që unë i dushëm, nuk me i rip ato, nuk me i ketë senet, do më thonë që a bëj njeti, bëj vis për to.